Jemi rikthyer pas publicitetit, ndërkaq vazhdojmë me prezantimin e 6 vajzave tjera të Miss Universe Albania and Kosovo. Se kush janë ato, ndjekim tani një insert të përgatitur me profilet e tyre. Familja ime përbohet nga 5 antar, mami, babi, unë dhe 2 motrat e mia. Mami dhe babi merren me një kanë një biznes familjar, ndërsa motrat e mia të dyja kanë mbaruar studimet. Unë domethënë jam e dyta në familje nga motrat. Jo, nuk kam vlla, jemi vetëm 3 motra. Gjithmonë kam pas dëshirë që të marr pjesë në për kompeticione, bukurie. Dhe kjo ka qenë një shtys më shumë e imja, por edhe e motrave të mia. Dhe vendosa të marr pjesë në Miss Universi Urbana për që të jem thama aktive, të njohë njërës të rinj, të shty limitet e mija dhe për të formuar vetën time sa më shumë. Nuk jam djerë asë njëherë inferiore, për vetë faktin, sepse jam një vajzë me karakter të fort, simbolizohem si një vajzë me vizion, inteligente dhe këmgurse. Dhe gjithmonë, punoj fort për gjërat që dua të arri në jetë, dhe gjërat që unë kam dashur i kam arritur. Dhe besoj se do punoj e fort për të arritur gjëra akoma më shumë. Emri im quhet Shkurtesa, por kur kam qenë e vogël, unë jam friksu shumë edhe daja duke bërë shaka të në kohën tutësh edhe ma kalon e emrin tuti. Në familjen time jemi 7 antarë, por jemi 5 motra dhe prindrit e mi, vlazë nuk kemi. Mua më përkufizojnë në karaktere të ndryshme, si humoriste, aktore, nervoze, acaruse. Unë kam përfundu shkollën e mesme, gjimnaz shëqëror dhe merrem me sport, me modeling dhe aktrim. Me sport merrem sepse e du të mbaj vjen e trupit, du t'jem në form, me aktrim merrem sepse kam pa që kam lindur paka shumë për aktrim. Modelingun e du sepse kur e shohat Gjigi Hadid, e para gjë është se të bëj familjen time krenare dhe gjithë rrethin tim, dhe më vonë që të kem, që të bëj realitetën nga të mija dhe të vazhdoj shumë për parë. Kam lindur në qytetin e bukur të Shkodrës, por jetoj në Tiranë. Unë jam shumë kënaqur për vendlindjen time. Në Shkodër ka shumë njerëz të bukur në shpirt dhe në fizik, sigurisht. Dhe mendoj se përfaqësoj shumë mirë një vajzë shkodrane. Unë kam shumë vetbesim në vete, kam forcë dhe guxoj për çdo gjë. Guximi më i madh deri tani është unë kam ardhur këtu të përfaqësoj veten time dhe vendin tim. Familja ime përbëhet prej 5 personash, unë, mami, babi, motra dhe vllai. Me motrën jam më shumë e lidhur, ajo është forca ime më e madhe, është krenaria ime, ajo ka bërë që unë të vi sot këtu dhe të realizoj ëndrrën time. Unë kam mbaruar gjimnazin dhe pretendoj të vazhdoj shkollën për juridik. Pas disa vitesh mendoj që dua të jem një moderatore e një emisioni me mjaft shikueshmëri, mund të jetë edhe Miss Universi. Pjesëmarrja në Miss Universi mendoj që do më hap më shumë dyer në jetë. Do jetë si një hyrje për mua, një prezantim në botën e televizionit. Kam një familje shumë të bukur dhe të mrekullueshme, e cila është e përbërë nga 11 pjesëtar. Kam 6 motra dhe 2 vëllezër. Unë jam e 7-ta, kam 5 motra me të mëdhaja dhe një vëlla. Kam edhe një vëlla dhe një motër më të vogël. Kur isha e vogël gjithë më thonin je shumë e mirë. Më thonin do bësh mis kur të rrit dhe ja ku erdhi dita që të bëj mis dhe shpresoj që ti bëj të ndjen krenar për mua, të gjithë ata që kanë besim tek unë. Dhe jam shumë e lumtur për këtë fakt që sot marr pjesë në Miss Universe Albania. Bukurinë kemi marrë më shumë nga mami, por kemi edhe ca të parë të theksuar që i kemi marrë nga babi. Ëndra ime më madhe është që në vitet në vijim të ngjitem në pasarelat më të famshme të botës dhe sigurisht të jem kolege me Gjigi Hadid. Është një ëndër që shpresoj që të bëhet realitet. Kuroja për mua është shumë e rëndësishme. Unë e shikoj atë si një hap për të vazhduar përpara në karrierën time si modele. Emrin tim e ka vendosur gruaja Agjës. Jo që e ka ndaj kuptim veçantë, po ka pas dëshirë ma lajk të emër. Familja jam përbëhet nga 8 antarë, 2 prindrit, 4 motra dhe 2 vlezër. Unë kam lindur në Pej dhe gjatë kohës luftës kemi ikur për në Zvicër për shkak luftës që ka qenë Kosovë. Pas disa vite që jemi këthyrë prapë në vendin tonë. Unë e vetën dhe të tjerën për kofizojnë si një person i sinqertë, me karakter shumë fort, e besushme,
Ka dhe ata njerëz që mendoj që më kanë jarë shumë fani, momente të caktume. Në tarmën e shoh veten se një model e suksesshme dhe me një profesion shumë të mirë. Nga Miss Universi Kosova, si krejt vajzat, konkurentët që kanë ardhë këtu, pres që ta marrë kurorën. Për ndryshe, kjo ishte një eksperiencë shumë e mirë për mu. Dhe për këtë e faleminderoj producentin Eduard Deda, që na ka dhënë këtë mundësi shumë të mirë. Kam përfunduar studimet bachelor për fizioterapi dhe aktualisht jam duke u diplomuar në master shkencor për fizioterapi. Do me thënja e emri tim do të thotë ëngjëll, ma ka vendosur gjyshi dhe prindërit e mi thonë që kemi një ëngjëll. Familja ime së përbër nga 4 persona, prindërit edhe motra që është 3 vite më e vogël. Kam një lidhje shumë të mirë me mamin, normalisht prindërit e mi janë mbështetja më madhe. Pika më e fortë e imja është vetbesimi. Vetbesimi edhe vullneti, më kanë çuar gjithmonë para. Pasioni im është shkrimi, është piktura. Dikur deri në moshën 18 vjeçare jam marrë me aktrim, kërcim, moderim, interpretim, gjithashtu me pikturë edhe shkrim. Pjesëmarrja në Miss Universe do të thotë për mua një eksperiencë, përveç një eksperiencë tepër e bukur, do të thotë një mundësi shumë e mirë. Pasi unë e shoh Miss Universe Albania si një trampolin shumë të mirë për qënë pjesë e televizionit. Vitesh, atelieja e saj në Shkodër është vendi ideal për të veshur me klasë dhe me shkëlqim. Fantazia e stilistes Holta Ramadani do të shpalosit tani tek 6 bukuroshe të tjera të Miss Universe Albania and Kosovo 2020. Ftoj vajza.
Kemi ndjekur kështu sfilatën të përgatitur nga stilistja Holta Ramadani. Do të kemi gjithsej edhe tre sfilata tjera. Do të kemi edhe shumë çmime tjera për vajzat tona. Për momentin dalemi të falenderojmë edhe grupin tjetër të mbështetësve të këtij edicioni. E ata do të jenë Universiteti Barleti, Parfumeri dhe Kozmetik Anais dhe Goga Basket. Qëndroni me ne.